Kushdo ka shku në pukë. Po. Një zvicër e vogël, nuk e di, s'do ta eksagjeroj, por ajo është një gjë se e marr, e marr me të ditë pas dite dhe nuk arrin askush të kuptonte që hynte në një qytet, nuk e dite që kishte një liçen, se liçeni ishte i bërë me ku diun, ishte spitalet mbushura me mbetje spitalore aty, u desh të bësh disa veprime të forta të prishjes ndërtime pa leje, të hape zona aty atje, të bësh fasada, të rregulloj sheshi. Unë jam sigurt që puka sot e ndjen jashtëzakonisht shumë atë që ka ndryshuar. Do ta ketë harruar si ka qenë.